Ju përshëndes të gjithëve nga edicioni informativ këtu në Alpo Televizion. Rregullat për testet e maturës shtetërore këtë vit pritet të jenë më të repta. Këtë e ka konfirmuar kreu i drejtorisë arsimore në Gjirokastër, Albana Hasanaj. Për këtë vit, procedimi dhe zhvillimi maturës shtetërore 2020 do hyjë me disa risi, të cilat nuk kanë qenë vitet e kaluara. Në një prononcim për kameran e Alpo Televizion, kreu i zyrës vendore arsimore Gjirokastër, Albana Hasanaj, është referuar në lidhje me këto risi, tek të cilat përfshihen administrimi procesit të këtyre testeve dhe nga praktikantët, penalizimin nxënësit për përdorimin e celularit jo vetëm për provimin në të cilin është kapur, po për të gjitha provimet e maturës, si dhe përritjen nga Ministria e Arsimit të pragu të kalueshmërisë nga 20% në 25%. Atëherë, matura 2020 ka pasur disa ndryshime, sikurse ju jeni vendosur në dieni. Ndryshimet që do të shoqërohet matura shtetërore 2020 si vjet kanë të bëjnë me administrimin, por edhe me mënyrën se si ato janë konceptuar. Për sa i përket administrimit, për herë të parë si vjet matura shtetërore do të administrohet edhe nga praktikantët. Një risi kjo për maturën shtetërore. Në të njëjtën kohë, për sa i përket përdorimit të pajisjeve të telefonit celular, pra nëse në maturën shtetërore 2019, përdorimi i telefonit celular penalizonte maturantin vetëm për atë provim në të cilin përdorej telefoni celular, si vjet maturanti do të penalizohet për të gjitha provimet, pra do të digjet komplet viti mësimor. Në të njëjtën kohë, risi për maturën shtetërore 2020 është edhe pragu i kalueshmërisë. Në maturën shtetërore 2019, pra në vitet e kaluara, pragu i kalueshmërisë ishte 20%, pra maturantit i duhet që të merrte 20% të testit, 20% të pikëve të testit të maturës shtetërore për të rezultuar kalues. Si vjet, maturantit i duhet të marrë 25% të pikëve të testit për të rezultuar i tillë, pra për të rezultuar kalues. Hasanaj gjithashtu ka pohuar se institucioni drejtuar prej saj ka zhvilluar takime informuese në përshkollat e mesme të rrethit të Gjirokastrës me nxënësit. Hasanaj është dalur dhe në trajnimin e përgatitjes së praktikantëve për të bërë pjesë e administrimit të provimeve të maturës shtetërore. Ajo shprehur se në qoftë se një prej praktikantëve administrues nuk e bën punën ashtu siç duhet, do të ketë penalizime. Është një pikë tek pjesa e praktikantëve. Praktikantët nuk është se kanë dhe eksperiencën e duhur për t'i përballuar këto situata. Përse u fut kjo risi? Për të përballuar këto situata nuk janë të trajnuar, por sigurisht që këtu hyn në punë pastaj puna e zyrës arsimore vendore. Ne kemi hartuar një plan pune gjatë gjithë kësaj periudhe. Ne do të bëjmë trajnimin e këtyre personave për t'i trajnuar ata për të përballur me këtë sfidë të re. Ata do të jenë nesër mësuesit e rinj dhe sigurisht që një nga sfidat e tyre do të jetë edhe përballja me këto provime, qoftë maturës shtetërore, qoftë provimeve kombëtare. Pra do të jetë përballja e parë e tyre me administrimin e këtyre provimeve. Jo vetëm për maturantët ka penalitete, por edhe për administratorët, pra në momenti kur administratori nuk kryen si duhet detyrën e tij për të administruar në mënyrë korrekte provimin e maturës shtetërore, ka penalitete. Dhe sigurisht që çdo person kur përballet me penalitetet merr me përgjegjësi atë detyrë që i caktohet. Dhe sigurisht që duke qenë i trajnuar ashtu si duhet dhe duke patur parasysh gjithë rregullat dhe penalitetet me të cilat do të përballet nëse nuk kryhet si duhet ajo detyrë, pa diskutim që të gjithë marrin përsipër atë detyrë që ju ngarkohet me përgjegjësi dhe e kryejnë si duhet atë detyrë. Kemi kaluar në çdo shkollë dhe kemi bërë takime informuese për t'i njohur maturantët me të gjitha këto ndryshime, për të mos u ndodhur para faktit dhe të papriturave, për të qenë të informuar me të gjitha këto ndryshime dhe për të qenë të përgatitur që ato ditë maturantët do të jenë në ato provime për veten e tyre dhe me veten e tyre. Organizata Freedom House publikoi raportin e saj ku thotë se demokracitë e konsoliduara janë në rënje dhe në veçanti theksohet se Shqipëria është në rënje. Organizata Freedom House publikoi raportin e saj ku thotë se demokracitë e konsoliduara janë në rënje dhe në veçanti shpreh se Ballkani Perëndimor sjell një tablo të përzier. Kosova dhe Maqedonia e Veriut patën përmirësime vitin e kaluar. Shqipëria, Malizi dhe Serbia shënuan në rënje. Bosnia mbeti në të njëjtin vend, i tha zërit e Amerikës, koordinatori i kërkimeve për Europën dhe Euroazin për raportin Freedom in the World. Për Kosovën përmirësimi me 2 pikë,
është kryesisht falë zgjedhjeve ku fitoi vetëvendosja dhe LDK-ja pas saj. Votimet në Kosovë sollën Partinë Nacionaliste të Opozitës vetëvendosje, e cila ka një shans të ndryshojë kulturën e korrupsionit në vend, thot raporti. Maqedonia Perëndimore ka shënuar një rritje prej 4 pikësh nga 59 në 63, falë zgjedhjeve presidenciale, përmirësimit të gjendjes së medias dhe përmirësimit të situatës së sigurisë. Shqipëria ka humbur 1 pikë, duke kaluar në një vlerësim nga 68 në 67. Kjo i atribuohet në pjesën më të madhe për plasjeve të fuqishme politike që ndodhen gjatë vitit në vend. Në përgjithësi, raporti shpjegon se për rajonin nuk mund të thuhet as se gjendja po përkeqësohet, por as që po përmirësohet. KLG ka kërkuar ndërhyrje sa më të shpejt për procesin gjyqësor të grupit të Shullazit, duke qenë se këtyre kriminalëve mund t'ju jepet liria për shkaqe procedurash. Është shtyrë sërish seanca në gjykatën e posaçme të apelit për krimet e rënda në ngarkim të Emiliano Shullazit dhe antarëve të tjerë të bandës së tij. Arsyeja kryesore e kësaj shtyrjeje është bërë mungesa e trupës gjykuese për të cilën KLG ka kërkuar ndërhyrje sa më të shpejt, duke qenë se këtyre kriminalëve mund t'ju jepet liria për shkaqe procedurash. Seanca e sotme nuk ka zgjatur më shumë se 2 minuta, ndërsa ngërçi për këtë proces gjyqësor pritet të vijojë edhe në javët në vijim. Në fund të dhjetorit, KLG ka nisur një shkresë Ministrisë së Drejtësisë, të cilës i kërkon zhbllokimin e situatës duke sugjeruar ndryshime ligjore në emërimet e gjyqtarëve. Nëse procesi vijon të jetë i bllokuar, antarët e grupit Shullazi shkojnë drejt lirimit nga paraburgimi. Prej më shumë se një viti, procesi ka ngecur në apel, kur Shullazi dhe grupi i tij apeluan vendimin e shkallës së parë. Emiliano Shullazi u dënua nga shkalla e parë e krimeve të rënda me 14 vite burg, ndërsa grupi në total me 55 për krijimin e grupit të strukturuar kriminal, gjobvënie dhe kanosje për shkak të detyrës. Tashmë dosja ndodhet në gjykatën e apelit kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ndërkohë që pjesë e trupës gjykuese është vetëm Albana Boksi. Ligji parashikon se në gjykatën e posaçme të apelit nuk mund të zhvillojë gjyq një gjyqtare që nuk është gjyqtar i posaçëm. Të gjithë gjyqtarët e tjerë që do të komandojnë në gjykatën e posaçme duhet të japin pëlqimin për të qenë të përgjuar. Kontrolli i lartë i shtetit për vitin që u mbyll ka realizuar 160 auditime, nga të cilat ka dalë në përfundimin se dëmi ekonomik që institucionet i ka shkaktuar shtetit është 123.8 milion euro. Kontrolli i lartë i shtetit për vitin që u mbyll ka realizuar 160 auditime, nga të cilat kanë dalë në përfundimin se dëmi ekonomik që institucionet i kanë shkaktuar shtetit është 223.8 milion euro. Institucioni kontrollit kërkon vëmendje më të shtuar të kuvendit dhe qeverisë lidhur me dikasteret që kanë rezultuar me shkelje financiare. Për periudhën janar-dhjetor 2019, kontrolli i lartë i shtetit ka kryer 160 auditime, nga të cilat janë evaduar 120, ndërsa 20 auditime janë në proces. Parregullsi dhe shkelje financiare në të ardhura dhe në shpenzimet e kryera me dëm ekonomik në shumën totale prej 27.3 miliard lek ose 223.8 milion euro. Shkelje të disiplinës financiare me ndikim negativ në performancën e subjekteve të audituara në shumën totale prej 130.5 miliard lek. Nga auditimet e kryera në vitin 2019, kemi identifikuar disa çështje thelbësore mbi qendrueshmërinë e financave publike, të cilat duke qenë se vijojnë ndër vite. Në mendimin ton, kërkojmë një vëmendje të shtuar të kuvendit dhe qeverisë, thuhet në raport. Auditime sipas kontrollit të lartë të shtetit janë kryer në një numër të konsiderueshëm prej 192 subjektesh, institucione qendrore dhe njësive në varësi, ministri dhe agjenci të ndryshme, drejtori qendrore dhe rajonale, njësi të vetqeverisjes vendore, bashkia e qarqe, shoqëri publike në të cilën shteti ka mbi 50% të aksioneve dhe duke mbyllur me auditimin e projekteve me financim të huaj e të tjerë, duke mbuluar të gjithë ciklin e veprimtarisë së tyre, nga të cilat një peshë jo të vogël zën auditimet e performancës. Gjithashtu, sipas kontrollit të lartë të shtetit, është rritur përqindja e auditimeve financiare, e numrit të auditimeve të performancës. Kemi rritje të numrit të auditimeve IT, gjë e cila shpreh jo vetëm ecurinë e veprimtarisë audituese të KLSH-s në përputhje me kërkesat e Bashkimit Evropian, të përcaktuar në raport progresin e vitit 2019 për Shqipërinë, por dhe me dinamikat e zhvillimit ekonomik dhe social të vendit tonë. Biznesi amerikan ka kërkuar nga administrata tatimore vendit tonë që politikat fiskale dhe tatimore të jenë afatgjata, të pandryshueshme dhe konkurrente me rajonin.
Politikat fiskale dhe tatimore duhet të jenë afatgjata, të pandryshueshme dhe konkurrente me rajonin. Janë këto kërkesat që ka biznesi amerikan për administratën tatimore të vendit. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë, Enio Jacho, gjatë një diskutimi me drejtoreshën e tatimeve, u shpreh se 3 janë shqetësimet aktuale të biznesit. Në radhë parë, respektimin e ligjit të konsultimit publik. E dyta ka të bëjë thellësisht me klimën e investimeve. Dhe ka ardhur koha që Shqipëria duhet ketë politika tatimore afatgjata. Por e treta është që ka ardhur koha gjithashtu që të ndërtojmë politika tatimore konkurrente rajonale. Ndërkohë nga ana tjetër, drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, Delina Ibrahimaj, në përgjigje të këtyre shqetësimeve tha se po punohet për një paketë fiskale 5 vjeçare. Ajo bëri të ditura edhe prioritetet e tatimeve për këtë vit. Puna jonë do të përqendrohet në plane sektoriale, ai i sektorit të ndërtimit, ai i sektorit të hidrokarburave, plani sektorial i bar restoranteve dhe turizmit dhe plani sektorial mbi nëndeklarimin e pagave. Jemi duke hartuar një strategji afatmesme, 5 vjeçare, sigurisht në bashkëpunim me Ministrinë e Financave, e cila synon politika tatimore dhe fiskale afatgjata dhe të pandryshueshme. Po ashtu si shqetësim për nivelin e lartë të informalitetit është ngritur ndarja me fasha e tatimit që paguajnë kategoritë të biznesit. Dhoma Amerikane ka ofruar mbështetjen e saj për ngritjen e një kodi tatimor që të tërheqë sa më shumë investitorët e huaj. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.